Ish ministri i brendshëm Semir Tahiri ka kaluar natën e parë në dhomat e paraburgimit të 313-s në Tiranë. Burime për Top News bëjnë me dije se ish ministri i brendshëm ka kaluar natën i vetëm në qeli. Ndërkaq mësohet se ai ka përshëndetur dhe folur me gardianët e burgut, ku nuk është shfaqur fare i shqetësuar dhe i tensionuar. Ndër të tjera mësohet se në qelinë e tij nuk ka patur as televizor. Me dy paketa cigare, të cilat i kërkoi avokati i tij mbrojtës t'ia plinin, dhe rrobat e trupit, Tahiri kaloi natën në dhomat e paraburgimit të 313-s, ku vendos në godinën numër 2, godinë e re e burgut. Deri më tani nuk ka asnjë informacion në lidhje me burgun që do vuajë dënimin Tahiri, nëse do lëviz nga 313-a apo do transferohet në një tjetër burg. Apeli i posaçëm pas një seance maratone ka dënuar Semir Tahirin me 5 vite burgim për veprën penale shpërdorim të detyrës, ku nëpërmjet gjykimit të shkurtuar, dënimi ulet të 3 vite e 4 muaj heqje lirie. Tahiri u dënua vetëm për shpërdorim detyre duke i shpëtuar akuzave për korrupsion të zyrtarëve të lartë, trafik të lëndëve narkotike kryer në bashkëpunim dhe grup të strukturuar kriminal.